Fjalimi i presidentit Barack Obama në Kairo mund të ishte më i mirë nëse ai më parë do të kalonte nga Shqipëria. Këtë bindje ambasadori amerikan në Tiranë John Withers ua ka përcjellë nxënësve të shkollës fetare Mustafa Varroshi dhe atyre të gjimnazit Gjergj Kastrioti në Durrës. I ftuar për të marrë pjesë në një diskutim të hapur lidhur me problemet që shqetësojnë sot shoqërinë shqiptare. Diplomati amerikan bëri një paralelizëm mes mesazheve të presidentit Obama dhe realitetit që ekziston sot në Shqipëri. President Barack Obama is going to make a very important speech in Cairo. A group that includes believers in the Islamic faith and the broader citizenry. He will call for respect for faith, he will call for the power that faith brings to be expressed. But I believe, I sincerely believe, that his speech would be that much better, that little bit better, if he could have come to Albania and specifically to Durrës first and heard these young women. Pasi u shpreh se vetëm duke respektuar besimin e njëri tjetrit mund të ndërtojmë një shoqëri me principe, ambasadori Withers në fund të takimit shpërndau certifikata mirënjohje për nxënësit pjesëmarrës në këtë aktivitet.